pasje sa ditën e sotme në këtë seancë ku kujtojmë dhe theksojmë që prej tetorit seancat plenare janë të paqeta me tension, ku gjithmonë opozita ka një aksion surpriz. Le të themi përsa i takon elementëve që përdorin në çdo seancë plenare. Lidhem me Osmanin për të mësuar më tepër. Po Osman, përshëndes, mirëmëngjes. Nisida, përshëndetje, në fakt dhe dita e sotme sa i takon opozitës do të jetë një ditë e aksionit opozitar ku do të tentojnë bllokimin e seancave plenare. Ditën e djeshme është zhvilluar dhe mbledhja e grupit parlamentar të Partisë Demokratike ku është vendosur që jo vetëm që nuk do të votojnë amnistin, pra përpara se të arrinim në ngjarjen e ditës sotme ku Partia Socialiste e ka tërhequr, ditën e djeshme qëndrimi politik i Partisë Demokratike flas të rithemelimit ishte për të mos votuar dhe madje më tej për të bllokuar seancën plenare ku jo vetëm do të votohet amnistia, por edhe marrëveshja për ratifikimin e marrëveshjes mes Italisë dhe Shqipërisë për emigrantët. Por për të ndalur tek amnistia, të njëjtën gjë në fakt ditën e djeshme ka bërë dhe Partia Demokratike zyrtare ku Lulzim Basha ka deklaruar sa ko që amendamentet e propozuara nga kjo parti në Komisionin e Ligjeve nuk pranohen, ku Zoti Basha kërkonte që të faleshin protestuesit pra të protestave të ndryshme ku ai ka qenë, pra kur ishte dhe Partia Demokratike e Bashkuar, dhe që janë në ndjekje penale apo kanë vazhdojnë seancat gjyqësore. Për këta persona të caktuar ka kërkuar që edhe ata të jenë pjesë e amnistisë penale, pra që të falen nga drejtësia, por kjo nuk është pranuar nga Partia Socialiste dhe ditën e djeshme Zoti Basha deklaroi se votat e deputetëve të tij nuk do të kalonin dhe nuk do të jepeshin për amnistin. Dhe duke qenë në këtë situatë, duke qenë se kjo pra amnistia penale kërkon 84 vota, Partia Socialiste e vetme nuk ka mundur që të nuk mund të sigurojë dhe për këtë arsye është tërhequr projekt ligji për amnistin penale dhe me shumë gjatë do duhet që të paktën palët të ulen përsëri. I referohem gjithmonë Partisë Socialiste dhe Partisë Demokratike e zyrtare, duke qenë se Partia Demokratike e Rithemelimit e ka bërë të qartë se nuk do të ketë një normalitet parlamentar sa kohë nuk plotësohen kërkesat e saj për ngritjen e komisioneve hetimore parlamentare, por nga ana tjetër edhe sa i takon zëvendësimit të anëtarëve të Komisionit Posaçëm të Reformës Zgjedhore. Ndërkohë që pika tjetër është që do votohet ditën e sotme ratifikimi i marrëveshjes Shqipëri-Itali për emigrantët. Vetëm ditën e djeshme Gazmend Bardhi, si kreu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, ka deklaruar se është një marrëveshje e cila antarët e gjykatës kushtetuese kanë marrë direksione nga Partia Socialiste dhe qeveria shqiptare për të votuar pro asaj marrëveshje pasi e konsiderojnë se është antikushtetuese dhe shkel të drejtat e njerëzit. Për më shumë besoj do të ndjekim ditën e sotme se çfarë do të ndodhë, ndërkohë që përpara kuvendit ditën e sotme përpara parlamentit është lajmëruar dhe një protestë e personave të cilët pra kanë ndjeshmëri sa i takon zonave të mbrojtura ku sipas deputetes Jorita Tabaku është duke u projektuar një projekt ligj sa i takon që edhe në zonat e mbrojtura mund të ndërtohet apo mund të ketë ndërhyrje. Dhe për këtë zonat e Tabaku është shprehur si duket situata përpara parlamentit Osman. Ende jo nuk ka asnjë protestues, vetëm është lajmëruar në rrjetet sociale se do të ketë një protestë, e cila pra do të kërkojë që të mos lejohet dhe mos të ecë përpara projekt ligji i cili bën që në zonat e mbrojtura mund të ndërtohet. E kuptoj. Faleminderit Osman për informacionet. Faleminderit juve. Mirë, do të shkëputemi këtu, por do të presim çdo zhvillim që vjen nga seanca plenare ditës sotme.